si qytetare e Tiranës, por edhe si grua aktivizuar në Partinë Demokratike, dua së pari t'i uroj shëndet të plot nënës së re dhe jetë të gjatë fëmijës që u lind më 7 tetor, ditën e marshimit popullor në kryeqytet. Le të jetë ky fëmijë një augur i mirë për vendin dhe frymën e lirisë dhe protestës kundër abuzimeve dhe së keqes në pushtet. Zonja në fjalë e di, siç e di tashmë edhe publiku, se arsyeja për këtë lindje të pazakont nuk ishte protesta e opozitës, por refuzimi i autoriteteve për t'i dërguar në banes ambulancën që do t'a transportonte në spital. Shtatzania e kësaj nëne të re u përdor nga Partia Socialiste, e cila është specialiste në mashtrime të tilla. Kujtoni pak rastin e Griseldës së Kavajës, partnere e ish kryebashkiakut socialist të qytetit, e cila jo vetëm u mor peng nga pushteti Berishës, por edhe ju hoq fëmia në bark. Ky makabritet i sajuar ju përcoll me një letër alarmante të gjitha institucioneve ndërkombëtare nga zyrat e Partisë Socialiste. Fëmia doli jashtëk dhe rëmbimi stisur si pjesë e konflikteve në çift, por askush në Partinë Socialiste nuk kërkoi falje as pati turp. Kuzhinierët e së keqes në qeverinë Rama fabrikuan edhe kësaj here një shtatzani problematike, lindjen e një nëne në makinë si pasojë e protestave të Berishës. Edhe këtë herë mashtruan, falsifikuan dhe përhapën dezinformim. Si me magji, eksaktësisht i njëjti titull u shfaq në të gjitha mediat që kontrollohen nga Rama, nga televizionet kombëtare deri te portalet e vogla të gjovënjes. Pushteti u mundua me çdo kusht të denigrojë opozitën. E ndërpresim pasi do të shkojmë live me zotin Bardhi në këtë moment.